Assalamu alaikum të nderuar televizionistë, paqja mëshira dhe begatia e Allahut qofshin me ju. Mirë se takohemi në emisionin Zëri i Arsyes. Shikues të nderuar, në Kosovën tonë po ndodhin gjëra të ndryshme dhe atë të jetë interesante. Ndodhin dhe ato që besa mund të jenë të pakuptueshme, por ja që ndodhi. Njëra nga ato që do të mund ta klasifikonim në atë të pabesueshme është që në Kosovën e Panvarur, në Kosovën e cila synon të ndërtojë një shtet demokratik ku të drejtat e njerëzit janë prioritet i çdo udhëheqësie, dëgjojmë që po tentohet që të pengohen vajzat e mbuluara me shami të vijojnë në mësimin shkollor. A thua vallë ato po pengohen për shkak se janë të rrezikshme për mjedisin? Apo ndoshta se ato kanë tentuar të trafikohen? Apo ndoshta për shkak të aktiviteteve të paligjshme si kontrabandimin e naftës apo për diçka tjetër. Për çudi, asnjëra nga këto. Atëherë, për çfarë arsye? Për të vetmin shkak të nderuar televizionistë, sepse ato kanë vendosur të binden një urdhër i hynor të Zotit të tyre, i cili i kishte obliguar që të mos u shfaqin bukuritë e tyre para atyre që nuk bën të shohin ato. E tërë kjo e bën këtë ngjarje të pabesueshme, por ja dhe kjo ndodh. Ne për ju të ndëruar të lishikues, në edicionin e sotëm të emisionit Zëri i Arsyes, kemi përgatitur disa prononcimet figurave me autoritet të vendit tonë, e të cilet për mes asaj që e kanë përmendur, do të na e bëjnë të qartë se si duhet kuptojmë këtë problem dhe rjedhimisht nga kuptimi se si duhet të reagojmë. Pyetja e parë të cilën ua kemi parashtruar ka të bëjë me një koment të shkurtër në lidhje me këtë ngjarje. Andaj përkundër dallimeve në formulim janë të pajtimit se ngjarja në fjalë përbën një shkelje flagrante të drejtave themelore të njerëzit. E tani preferoj të shikojmë bashkë dhe të ndjekim se çfarë kanë thënë. Në radhë të parë këtu kemi të bëjmë me një udhëzim administrativ të vitit 2009 të lëshuar nga Ministria e Arsimit në siglën Kodi Mirësjelljes së Nxënësve, në të cilin në nënën 4 të kësaj të këtij udhëzimi në alinën 13 shprehimisht është shkruar se ndalohet bartja uniformës fetare. Dhe kjo udhëzim i administrativ është përcjell në territoritë përkatëse rajonale të komunave, të cilat nga kjo udhëzim janë duke përpjekur të nxjerrin një rregullore për sqelljen e nxënësve. Ajo që ne na ka prek më së tepërmi dhe që kemi ngritur një shqetësim të madh është se bartja uniformës fetare apo shamiz, siç po e quajnë, barazohet është në rangun e veprimeve huligane që nxënësve ndalohen të veprojnë, siç është bartja e armëve të ftohta, pikave, përdorimi drogave, substancave narkotike dhe tjera. Dhe në këtë është futur edhe bartja e uniformës fetare që për neve paraqet një shkelje drastike edhe të vetë kodit të mirësjelljes që Ministria e Arsimit mundohet ta aplikojë në shkolla. Natyrisht ne jemi kundër këtij udhëzimi administrativ edhe kundër çdo rregullore që cënon dinjitetin së pari fetar të popullatës shqiptare muslimane, po edhe mohimin e shkollimit të femrave, të cilat duke respektuar urdhën e Allahut xhaneshanuhu vendosin të vënë shamin mbi kokë. Unë nuk do të quaj provokim, në fakt kjo është një propozim prej, sa kuptoj, e sa jemi informuar për partijës drejtësisë e cila ka bërë një propozim që në fakt përdorimi i shamis të mos pengohet me mekanizma ligjore. Ndërsa vendimi është marrë ajo, nuk kam informacion, por sidokudo, kjo është një propozim që kujtoj që pohin në atë rrugën e zgjidhjes në mënyrë demokratike, pra përmes një konsenzusi të partive politike të Kuvendit Komunal të Prishtinës, edhe si tillë deputetët e Kuvendit Komunal, unë mendoj që do të jenë ata që do të vendosin. Por sidokudo, mënyra apo përzgjedhja e komunës, domethënë nivel komunal, pra zbritja e shqyrtimit të këtij fenomeni prej një prej një niveli, kisha me thonë, ministror, nivel qëndror, nivel institucional, në nivel komunal, unë besoj që nuk është rrugë e mirë të dramatizohet edhe të futet në agjend të kuvendit komunal pjesa që ka të bëjë me përdorimin apo mos përdorimin e shamis. Të ke fundit na po pretendojmë të jemi një shoqëri demokratike ku
e drejta e çdo qytetari është e drejtë e pakontestueshme me mekanizmat ligjore. Ajo që kohëve të fundit të regon një gjendje e cila për neve është shumë e pak natshme dhe një kosisht para që të shqetsim për neve si komunitet musliman. Në një vend i cili si shtetë është akoma në formim e sipër, mirë po gjithë një pretendohet se është shtetë i cili ngritet mbi vlera, mbi liri dhe të drejtat njeriut, mbi demokraci, mbi kështu me radhë, dhe në këtë kohë, në këtë fazë fillestare të formohet shteti duke i shkelur të drejtat e njerëzit në këtë mënyrë, kjo me të vërtetë është shumë shqetësuese dhe është një tregues i cili për neve tregon se jo vetëm tani mirë, po edhe për të ardhmen, ndoshta ky shtet do të ndjek një kurs të caktuar kur është në pyetje komuniteti musliman. Nëse këta njerëz ose nëse këto çarqe, qoftë kuvendi komunal i Prishtinës ose Ministria e Arsimit ose kushdo qoftë, nëse vërtet janë të inspiruar me veprimet e disa shteteve, sikurse është Belgjika, Franca e kështu me radhë, me çështjen e Ferexhës dhe ndalimit të Ferexhës, atëherë ne u themi atyre se ju jeni duke gabuar, për arsye se inspirimi respektivisht është i pavend, por njëkohësisht edhe veprimet e tyre nuk janë të njëjta me ato çfarë dëshironi ju të bëni. Për arsye se në përmjet një vendimit këtil, do në thotë shkilen dy nga të drejtat elementare të njëriut. E para e drejta e besimit, që si pas të gjitha konventa e ndërkomtare është e drejt elementare e njëriut, e nuk mund të quajmë të drejt të besimit atë që mund të konsideroj dikush se është e drejt që ti të besosh ose të konsiderosh ose në vetën tënde të ushqesh bindje të caktuara, por arsye se fundja këtë edhe po të ishte endaluar, nuk ka mundësi askush, nuk ka mekanizëm që mund t'i kontrolloj zemrat e njerëzve se çfarë besojnë ata. Mirë po, e drejta e besimit në realitet është që ti të manifestosh atë besim edhe ato bindje tua edhe në praktikë, edhe në pamjen tënde, edhe në dukjen, edhe në veshjen, edhe në kështu me radhë, dhe kështu do të jesh i lirë derisa mos vish në ndesh me ndonjë nga rregullat ekzistente në shtetin ku jeton. Ndërsa të ngritet dikush dhe të parashoh rregullat cilat e cungojnë këtë liri, kjo me të vërtetë është e papranueshme për komunitetin musliman, është shumë shqetësuese dhe un kam bindjen se asnjë njerëz që ka fare pak korrektësi në vetën e ti, nuk do tjeti i knaqër me një gjendje të këtil. Andaj, do të doja që çdo njerit që i dëgjon këto fjalë t'i thoja që nëse është prej atyre cilët vërtet kanë sado pak qasje në vendim marje, ose janë faktor në vendim marje, le të shikojnë edhe njerë për arsye se vërtet janë duke bërë një veprimi cili është shumë i papranueshëm. Sikur edhe shumë lajme tjera cilat na servohen neve nëpërmjet medieve. Në përgjithësi kemi lajme të sunguara, lajme prej cilave nuk kemi mundësi që të marrim një pasqyrim të saktë se çfarë po ndodh. Pavarësisht ato lajme a kanë të bëjnë me çështje fetare ose kanë të bëjnë me politikën, me luftrat e ndryshme, me konfliktet e ndryshme e kështu me radhë. Andaj neve kosovarët, sidomos e ndjejmë veten shumë të varfër dhe përderisa nuk shërbemi me medie të huaja, vërtet vështirë se e kemi të mundshme që të arrim pasqyrim se çfarë po ndodh në botë. Në të vërtetë, Belgjika, Franca kanë marrë vendim që të ndalohet mbulesa e fytyrës, jo mbulesa e kokës. Po sidoqoftë, edhe sikur të kishin marrë ata, domethënë vendim se të ndalonin edhe vetë shamin, absolutisht në këtë rast ata nuk do të duhet të na shërbenin neve si model. Për arsye se unë mendoj se rastet e tyre janë raste të shkeljeve flagrante. Dhe atje muslimanët janë pakicë, ndërsa në vendin tonë muslimanët janë shumicë. Nëse në të vërtet pretendojmë se jemi shtet demokratik, shtet i liris, i ligjit e kështu me radhë, pse të mos i marrim shembull për shembull shoqërinë britanike, ku atje vajzat ose amerikane, ama shoqëria britanike është një vend ku me të vërtet ka edhe stabilitet në të gjitha aspektet, por njëkohësisht edhe ka liri të mjaftueshme ku komuniteti musliman vërtet prej vendeve perëndimore mës komodi, mës mirë e ndjen veten në atë vend. Atje kemi jo vetëm vajza që shkojnë në shkollë ose japin mësim pedagoge kështu me radhë. Mirë po, vozitse autobusit është me shami, policia është me shami. Në të vërtet askush nuk ja cungon të drejtën asaj që të duket si ajo dëshiron. Edhe fundja është shumë e pandershme dhe shumë jo humane që njeriu ti përzihet dikuj se si do të duket ai. Përderisa me pamjen e tij në asnjë mënyrë ai nuk e rrezikon asken. E gjithë kjo punë duhet të shihet në një kontekst më të gjerë dhe nëse shihet kontekst më të gjerë, atëherë besoj se mund të vlerësohet më drejt edhe ky epizod. Çështja e parë është se sipas planit të gjithë përfshirjes të aftësisë
me cilin Kosova është bërë shteti pavarë, dhe si pas provizioneve të ti, pas taj si pas kushtetutës, të drejtat fetare të gjithë shtetasve të Kosovës janë të garantuara, dhe në nën tjetër bile në njërën nga nenet e kushtetutës thuhet se institucionet publike do të garantojnë mos diskriminimin fetar në vendin tonë, pra ka një spektrë të tërë të zgjidhjeve ligjore në planin gjithë përfshirë statisari dhe në kushtetutën e Kosovës, të cilat në mënyrë taksative i garantojnë të drejtat e të gjithë besimtarve. Pra, çështja këtu është se këto iniciativa me urdhëresa administrative, me deklarata të ndryshme për ndalimin e shamis, në fakt janë antikushtetuese, janë kundërshtim flagrant me liri dhe drejtat e njeriut dhe me gjitha dokumentet që regulojnë çështjen e lirive fetare dhe të drejtave të njeriut. Unë mendoj se në këtë kontekst duhet të shikohet kjo punë, dhe nëse shikohet në këtë kontekst, atëherë shohim pra se thjesht këto të drejta janë në fakt të pacenueshme sipas zgjidhjeve kushtetuese. Dhe nëse është kështu, atëherë çdo kush që dërmer masa në këtë drejtim, në fakt bën shkeljen e kushtetutës dhe provizioneve të planit tahtisarit. Në formulimin e pyetjes suaj e keni përmendur se është një provokim për masat e gjëra të muslimanëve që jetojnë në këtë vend. Pavarësisht se a pajtohem me veprimin e caktuar sa është provokim apo është vetëm një propozim e kështu me radhë, kisha dashur që të them se në pikë së pari ndoshta çështja ka të bëjë me një keq kuptim. Nga që zakonisht kur flitet për ndalesë të tilla thuhet të ndaluhen simbolet fetare në përshkolla e kështu me radhë. Mendoj që duhet çështja e shamis dhe mbulesë të trajtohet nga një aspekt tjetër. Duhet kuptuar të gjithë ne, qoftë na që përkrahim shamin apo ata që mendojnë ndryshe, se çështja e shamis, mbulesës së femrës nuk është çështje simboli, por çështje obligimi fetar. Do të femra ka të obliguar të mbulohet sipas kuptimit islam. Andaj nëse ne e privojmë një femër muslimane nga mbulesa, atëherë ne kemi vendosur atë për një provim të madh. Mes vërdimit të shkollës e që është një obligim për te dhe mes një obligimi të tërë nga anë azot që është shamia në kokën e saj. Për këtë arsye mendoj që kjo ka të bëjë më tepër me të drejtën e saj për ta praktikuar fen sësa që është e natyrës një simboli. Për ndër një qovë se tentohet të pengohet shamia në shkolla, atërë kjo është një tendencë serioze, madje dhe rrezikshme për të cenuar një drejt elementare e individi që jetën në Kosovë. E ne e dimë normalisht se jemi në një periudhë ku jemi duke dëshmuar para faktorëve të ndryshëm ndërkombëtar se ne jemi të denjë për t'i garantuar të drejtë e çdo kujt, qoftë ato fetare apo të tjera, të banorëve të Kosovës. Prandaj mendoj se do të ishte një provokim i radhës për të dëshmuar dështimin e këtij garantimi të qytetarëve të Kosovës, kur dihet fare mirë se muslimanë këtë vend nuk janë vetëm shqiptarët, por edhe pakicët, edhe minoritetet e tjera, të cilët padyshim kërkohet nga ne që të kemi kujdes për drejtet e tyre. Prandaj, ndoshta kishte më qenë provokim apo çka do të ishte, sidoqoftë që do ta emërtonim, padyshim se do të ishte një cënim i një të drejtë elementare të individit dhe të banorit të Kosovës, e cila sikur se ka merret është në një provim të madh ndërkombëtar për ta dëshmuar efikasitetin e ligjit dhe të kushtetutës e cila garanton të drejtat e njeriut e mbi gjitha garanton të drejtën e tij fetare për ta shprehur lirshëm fen që ai e beson, për ta shprehur lirshëm të drejtën e tij për ta praktikuar fen që ai beson se është e drejtë. Shikues të nderuar, së bashku patëm rastin që të dëgjojmë atë çfarë na e thanë mysafirët tanë për këtë emision. Por ne nuk patëm mundësi që të mos i shfryzojmë rastin edhe të mos i pyesim për një raport më rëndësi, i cili këto ditë ka arritur në Kosovë nga miqet e Kosovës. Fjala është për raportin e Departamentit Amerikan në lidhje me prostitucionin dhe trafikimin e qenieve njerëzore. Ashtu sikur se ne që mbetëm të hutuarit çuditur nga ky fakt, padyshim që edhe mysafirët tan ngelen të çuditur. I ndjekim bash se çfarë than ata.
këtu është një djallëzi, kisha me qujtë, për shkak se ka shumë probleme më të mëdha. Mbulesa, që është një drejt qytetare që është mbrojtur edhe me konventa ndërkombëtare, të mirësh me diçka që është e mbrojtur edhe me konventa ndërkombëtare, është në fakt një pengesë shumë serioze, edhe kjo nënkupton që ne duhet marrim me temat cilat janë prioritare. Në këtë rast, ky raporti i Departamentit të Shtetit është në farë mënyre, është një paralajmërim se institucionet e Kosovës duhet mirën, edhe kuvendi që pare që folëm për projekt propozimin për ndalimin apo mos ndalimin e Shamis, në fakt dëshmon që na nuk jemi rrugë drejt që ti kanalizojmë prioritetet cilat i kemë edhe si qeveri, edhe si institucione, edhe si shoqëri. Jam informuar edhe unë kam dëgjuar për raportin që është dërguar nga Departamenti Amerikan, i cili del është një raport vjetor që flet për gjërat e tila. Nuk do të keqë përdërja tash këtë raport dhe për të luaj të role një opozite politike ndaj shtetit, por kisha me thënë se kërë raport në tregon një gjëtë të rëndësishme, që ka mundësi të ndëlidhet me temën në fjalë, me debatin rrëdhë Shamisë që bëtë. Përderi se ende, askush nuk ka folë për Shaminë, përderi se në asë një vend, barti e Shaminë nuk është konsideruar së një gjë e rezikshme, nuk është konsideruar së një gjë që barti e saj, për shembul, rezultan me dështimin e ligjit, për shembul, apo rezultan me ndë një dështim të saktuar. Shohim në anën tjetër se përhapja prostitucionit, përhapja e dukurive negative në shoqëri, seriozisht provokon raportet tona me miqt e Kosovës. Andaj, në qofse do duhej të hapet debati për Shamin, në qofse do duhej të hapet kjo temë sa atë ndalohet apo mos ndalohet në institucionit arsimore, shkollore në Kosovë, atër me ndaj se më së paku e ka kohën tash. Kur e dim se jemi të sulmuar nga anë të ndryshme për shkak të korrupsionit, për shkak të mos funksionimit të ligjit në tërë territorin e Kosovës, për shkak të cenimit të integritetit të Kosovës, për shkak të këtyre raporteve të prostitucionit, e të amoralitet, e trafikimit me qenet njerëzore, e të dhunës në familje, gjitha këtu raporte e ngulfatin Kosovën, e ngulfatin prosperitetin e saj, e ngulfatin të ardhmen e saj. Andaj, në vend se të shpenzohet energjia, të shpenzohet koha, të shpenzohen mjetë në luftimin e këtyre dukurive, e kur t'i rahatojmë gjitha këto, pastaj në qofë se është e nevojshme, le të debatohet edhe për të çështje. Mirë po, besoj se kjo ka arë një kohë shumë të pafavorshme. Ka arë me dëvërtet një kohë kur dëshmohet se nuk po them se kjo është e kërkuar, apo nuk po them se kjo ka qenë e qëllimshme. Qëllimet po valu atyre që e kanë inicu këtë temë, por po them jap të kuptohet se ne nuk jemi të interesuar, kështu jap të kuptohet nga jashtë. Një analiz nga jashtë kështu e kupton këtë, se ne nuk jemi të interesuar të luftojmë dukurit negative. Ne nuk jemi të interesuar që të sensibilizojmë opinionin pozitivisht. Ne nuk jemi të interesuar që të flakim ato vese të këqija që seriozisht na paraqesin si të prapambetur, si të papërshtatshëm për integrimet evropiane, por shkojmë mirë me doqire që kur s'na ka vetë. Asnjëherë s'na ka nxënë ngushtë me këto çështje. Asnjëherë nuk është publikuar për shembull ndonjë raport i caktuar se valla më të madhe përhapet Shamia në Kosovë dhe kjo rrezikon për shembull laicizmin, rrezikon këtë ose rrezikon atë. Kur s'kemi pasur raporte, as suvretje. Dhe tashmë ne e lejmë atë që kemi vërtetë serioze dhe mirë me ato që nuk kemi vërtetë, madje garantimi i këtyre të drejtave na bën të favorshëm, na bën të përshtatshëm, na bën që me të vërtetë të japim një pasqyrë të mirë para të tjerëve, në investa ta përdorim pozitivisht këtë çështje, ne ngritim dhe luftojmë duke bërë këtu gabime në dy rrafte. E para, në rrafshin e garantimit të drejtë njerëzit dhe në rrafshin e dytë duke i injoruar raportet, të cilat seriozisht na tërheqin vëmendjen për një çorodi të madhe që po ndodh në Kosovë dhe pastaj shkojmë dhe mirë me ato qira të sa të thash, me të vërtet nuk e cenojnë, as nuk e rezikojnë shoqin as njëherë. Për këtë arsye nuk dua të keqë përdori dalë në këti raporti, them se tash ja këto raporte, por po them se me të vërtet Shamia
është ajo që e mbron derën. Shamia e cila është e cila lufton procesionin, amoralitetin. Ndërsa ato tjerat, ato që e rrezikojnë shoqërinë kosovare, e rrezikojnë shoqërinë tonë në përgjithësi dhe e rrezikojnë imazhin tonë tek ata që ne kemi dëshirë dhe insistojmë vazhdimisht që imazhi jonë të jetë i mirë dhe i bukur tek ata. Fatkeqësisht Kosova në periudhën e administrimit ndërkombëtar dhe kësaj pavarësie të mbikëqyrur është ekspozuar ndaj edhe dukurive të tilla deviante të prostitucionit dhe të krimit të organizuar. Dhe kjo sigurisht edhe për shkak të hapjes së madhe që është bërë, po edhe për shkak të prezencës enorme të personelit të huaj në vend dhe për shkak edhe të pozitës gjeografike që ka Kosova, sepse është një lidhje ndërmjet shumë shteteve. Por praktikisht Kosova është fatalisht vend në cilin bëhet ky tranzit dhe ky trafikim, dhe qeveria Kosovës, institucionet e Kosovës dhe ato ndërkombëtare do duhet ishin totalisht të përkushtuara për çrrënjosjen e këtyre dukurive, dhe unë besoj se kjo padyshim do të jetë ose duhet të jetë njëra nga, si më thonë, pikat kryesore në agendën e tyre. Ndërsa unë këtë çështje, pra nuk do ta lidhja me aspektet e lirive fetare, sepse janë dy çështje të tërësisht të ndryshme. Ato që kanë të bëjnë pra me lirit fetare, me drejtat e njeriut, lidhen me zbatimin e kushtetutës, me zbatimin e ligjeve, përkatësisht me mos cenimin e tyre, dhe unë besoj se në debate kjo çështje duhet të ndahet. Normalisht që sa ma shumë që Kosova të pastrohet nga trafikimi, nga prostitucioni, atë që ma tepër krijohet një shoqëri ma e mirë, ma e drejtë dhe ma e këndshme për të jetu, dhe kjo është një përkushtim që duhet ta ketë qeveria dhe institucionet përgjithsisht, por besoj se në këtë drejtim çështjet janë më të komplikuara, sepse jetojmë në një rajon që është turbulent nga kjo pikpamje. Sikundër dihet, këto vijat e trafikimit vijnë prej Evropës lindore, duke përfshirë Ukrainën, Moldavinë, Rumaninë, Bullgarinë, pastaj lvizjet shkojnë drejt Evropës perëndimore. Pra është qeveria Kosovës dhe institucionet e Kosovës nuk kanë kapacitetet mjaftueshme për këtë, por duhet edhe një, si më thonë, plan ndërkombëtar për çrrënjosjen e kësaj dukurie. Me të vërtetë, ne gjithmonë vërejtjet dashamirëse me të miqve të ndërkombëtar i marrim me shumë seriozitet, dhe është e vërtetë se Kosova si një shtet në tranzicion, si një shtet i sapo formuar që përpiqet apo më tonë të jetë shtet demokratik, shpeshherë mbyllen syt para shumë dukurive devijante dhe negative, kështu që barazohen në vlera dhe antivlera. Dhe ne mendojmë se në Kosovë kemi shumë më shumë punë të veprojmë në parandalimin e këtyre dukurive negative që janë shfaqur sot në mesin e rinisë sonë dhe popullatës sonë, përkatësisht tek gjenia femërore, veshjet të tyre provokative, të cilat fatkesisht nuk i pengojmë mirësisë arsimit, por i pengon bartja e një shamie, e cila për femrën muslimane nuk paraqet simbol të islamit, por paraqet parim fundamental të islamit. Prandaj duhet shpjeguar zyrtarëve tanë të Ministrisë Arsimit dhe në përdrejturatet komunale se shamia faktikisht nuk paraqet kufar simbol islam, por është një parim, një pjesë përbërëse e besimit të çdo femër muslimane. Dhe me qenë se e drejta dhe liria fetare është e garantuar dhe me kushtetutën e Kosovës, ne kemi ngritur shqetësimet tona duke thënë se kjo bie në kundërshtim me vetë kushtetutën e Kosovës, që po u cënohet e drejta elementare vajzave që dëshën të shkollohet. Unë mendoj se ajo koha e segregacionit, koha e ndalesave drastike i takon të kaluarës, kur në kohën e sistemit monist ballafaqohesh me gjëra të tilla, ndërsa për ne është absolutisht e papranueshme dhe absurde që në shoqëri demokratike, në shekullin 21, një femrës e cila dëshën të shkollohet të ndalohet me ligj shkollimi i saj vetëm për shkak të një shamie. Ndërkohë që kjo çështje në perëndim është zgjidhur që moti dhe nuk paraqet ndonjë temë tabu apo të pazgjedhshme, por secili person i gëzon të drejtat në bazë të ligjit. Prandaj edhe ne në bazë të konsultimeve paraprake që kemi pas me avokatin e popullit, edhe me njerëz që njohin ligjin, ata
plotësisht janë të dakorduar se kjo rregullora, po ky kod i mirësjelljes që tenton të shndërrohet në një ligj të armën, është në kundërshtim të plot me Konstitutën e Republikës së Kosovës. Andaj së tillë ne nuk do ta pranojmë, edhe me të gjitha mjetet ligjore do të përpiqemi ta pengojmë që të realizohet në praktikë. Edhe raporti i fundit i State Departmentit lidhur me do të thotë trafikimin e qenieve njerëzore me prostitucionin, me kështu me radhë, vërtet ka ardhur një kohë ku të bën të mendosh, a thua ka në Kosovë njerëz të cilët shqetësohen për dukuri negative, apo ka vetëm të atill, ose s'paku ata të cilët do duhet të shqetësoheshin pse ekzistojnë dukurit negative, a thua shqetësohen vetëm për ato që ne i quajmë vlera dhe që në të vërtet janë vlera. Është shumë paradoksale të dëgjosh se ka hyrë në procedurë ligji për ndalimin e shamis, derisa në tjetërën anë nga mishtan, nga ata cilët pretendojmë se na kanë ndihmuar edhe ndjekim një kurs i cili ndoshta është shumë i prafërt me kursin cilin ata e ndjekin në shoqëritë e tyre, ata na kritikojnë për gjëra tjera. Akoma nuk e kemi dëgjuar as edhe një kritik të vetme të thotë se faktori islamik në Kosovë është pengesë për këtë ose për atë, ndërsa njerëzit tanë në të njëjtën kohë kompleksohen duke e shprehur ose edhe duke mos e shprehur se fundja ju muslimanat jeni pengesë për shumë të arritura dhe shumë progrese që duhet t'i bëjmë ne ose që duhet t'i arrim ne në zhvillimet tona në Kosovë. Andaj është shumë paradoksale dhe do duhet që njerëzit të shqetësoheshin për këto dukuri negative, sikurse është prostitucioni, sikurse është trafikimi i qenieve njerëzore, sikurse janë gjërat e ndryshme, e t'i lën ata ose ato të cilët në të vërtetë me shamin e kokës së tyre nuk janë askujt duke i bërë asgjë të keqe, përkundrazi, ata janë vetëm duke i kontribuar nderit, moralit, pastërtisë, dlirësisë, vlerave, janë në përgjithësi, do të thotë, ato vajza janë nxënësit më të mirë nëpër shkolla, edhe ata studentë janë studentët më të mirë nëpër fakultetet e tyre, andaj vërtet do të ishte shumë diskriminuese që të mirët me të suksesshmit, ndërsa të harrohen keqbërësit. Atëherë të nderuar televizionistë, të gjithë e përcollëm me vëmendje atë se çfarë u tha në lidhje me këto ngjarje të fundit në Kosovë dhe padyshim secili prej nesh ka dëshirë besa për të jap kontributin e tij, por mbase mund të jetë edhe i hutuar se si duhet të jap kontributin e tij. Në lidhje me këtë preferoj të dëgjojmë bashkë mysafirët tanë se çfarë na këshillojnë ata. Normalisht në një shoqëri që quhet sot si shoqëri demokratike, komitet të ndryshme për me të cilave ka mundi të shprejt paknacije e një opinionit të saktuar njerëzish në lidhe me veprimet të saktuara që vinë për shumë nga instrument e qeverisë apo nga shtetin përgjësi. Fatkesisht të një në Kosovë, këto mekanizma nuk funksionon pozitivisht sa duhet, e në veçan një kur bje fjale për ndonjë cenim të drejtëve të muslimanve. Andaj, ta zhvonë kam filluar të aktivizohen disa OJQ, disa shoqata të caktuara, të cilat do të thotë padyshim mbrojnë gjërat të caktuara apo të drejtat e caktuara, por fatkeqësisht kur bie fjala për muslimanët, muslimanët ju mbetet ose të heshtin ose të prononcohen përmes një media shumë shkurt apo ndoshta edhe të dalin nëpër rrugë që është ndoshta alternativa e fundit që na si muslimanë e parapëlqim. Pra ka rrugë të shumta të ndryshme që ekzistojnë, spaku teorikisht janë të garantuara për çdo njeri që të shpreh pakënaqësinë e tij, për shkakun kur bie fjala se cenohet e drejta e tij. Por fatkeqësisht them që ne si musliman këto nuk e kemi të funksionalizuara si duhet, edhe po dëshmë të funksionalizojmë ndoshta do të privohemi nga kjo e drejtë. Mendoj që reagimi i Bashkisë Islame ka qenë në kohë kur është ndëgjuar për këtë ligj dhe janë zhvilluar në këtë drejtim edhe disa prej aktiviteteve të caktuara. Por edhe të tjerë kanë bërë aktivitetet e tyre aqë sa kanë pasë mundësi, mendoj se mbet edhe shumë për të bërë dhe duhet për të bërë, e që të shprejmë pakënaqësinë tonë dhe të shprejmë revoltën tonë për provokimin e radhës që vjen nga njerëz caktuar ndjetuar muslimanëve të këtij vendi. Si që, të morë parasysh që ne jemi, po pretendojmë me qenë një shtetë demokratikë, edhe natyresht në kodrë të këti korpusi
të drejtave lejohen të gjitha mjetet demokratike, natyrisht duke përjashtuar gjithmonë dhunën, pra demonstrimi, protestat, peticionet, format e ndryshme të kanalizuara përmes institucioneve janë, domethënë, lejohen legjitime, janë edhe legale. Por ajo çka është më shqetësuese që e potencova edhe po e ripotencoj edhe një herë. Të mirësh me probleme periferike, marginale, ndërsa ti përjashtosh problemet të cilat kanë bëjnë me esencën, si që janë të krimi organizuar, prostitucioni, edhe sile tjera, cilat i ka detektu, State Departamenti Amerikan për mua është mjaftë shqetësues. Do të thotë, kjo me e përkthyen këtë gjuhën e thjeshtë se ne faktikisht nuk jemi të marrë me problemet të cilat na brengosin, por dëshirojmë në një farë mënyrë ose dikush të paktën dëshiron që përmes problemeve marginale ta fokusoj Kosovën, edhe më tej ta mbajnë presion, dhe me thonë të anatemimit se Kosova nuk është eft, nuk është në gjendje të bëj, apo të ndërtej kapacitetet e saj demokratike, kjo është një absurd i llojit vetë. Definitivisht mendoj që vrejtjet që janë dhënë prej State Departament Amerikan duhet mirën mirë serioze dhe duhet jenë në agendat e institucionet dhe qeverisë së tanishme të Kosovës. Ne lidhëm me këtë protest im njëftuar në përmes thireve publike që janë bërë nga këto shoqata civile, nga këto shoqëri civile. U mendoj se Kosova, si një shtetë demokratik, duhet të mësohet edhe me gjërat e tila që shoqëria civile të ngrejë zërin e protestës për shumë anomali që gjenden në mesin e shoqërisë sonë. Pra ndaj në këtë kontekst edhe ne e vështrojmë këtë, e kundrojmë e vështrojmë këtë protest pasore në kuadër të këtyre të drejtave elementare qytetare që se cili qytetar ka të drejt të shpreh bindit e veta, pakënaqësit e veta, lidhëm një qështje. Ne si Bashkë Islame nuk jemi prapa këti organizimi, mirë po kjo është organizuar nga shoqëria civile, ndaj kisha pas një lutje, një kërkes nga gjithë besimtarët që do dalin atë protest, të protestojnë në mënyrë paqësore, në mënyrë të dinjitetshme, në mënyrë që të tregohet të gjithëve se ne nuk dëshirojmë që dhunshëm të realizojmë drejtat tona, por dëshirojmë që ato të zbatojmë e të realizojmë konform rregullave dhe ligjeve ekzistuese në bazë të Kushtetutës së Republikës Kosovës. Prandaj një porosi e imja për gjithë besimtarët që do të dalin atë protestë, që të jenë të qetë, të jenë dinjitoz, të tregojnë të gjithëve se ne kërkojmë drejtat tona që mendojmë se po në përkëmben, prandaj mbase nuk duhet ky edhe zëri i vetëm i protestës, sigurisht se nëse nuk ndërmerret diçka në mënyrë shumë të shpejtë, mundohet që do të ketë edhe reagimet e tjera nga shoqëria civile dhe nga popullata e Kosovës, sepse tradicionalisht kjo popullat e kam bajt fen edhe në kohën më të vështirë të komunizmit, kam bajt duke sakrifikuar edhe jetën e tyre. Ne dinim se shumë hoxhallar, shumë musliman janë maltretuar, janë vrarë, janë shurgjënosur, janë burgosur, vetëm se kanë dalë në mbrojtjet e Shamis. Andaj, edhe ne në Kosovë mendojmë se duhet të përkrahim nismat e mbara që janë për të mbrojtur nderin dhe dinjitetin e motrave tona që dëshirojnë të jenë pjesë e shoqërisë son në mënyrë ashtu si ato e perceptojnë vetë vetën, pra duke qenë besimtarët e devotshëm për Allahun Gjallëshanu. Ne si Bashkësi Islame dhe Kosovës, para dy javësh në të gjitha xhamitë e Kosovës i kemi porositur imamët tonë që të flasin për rëndësinë e mbulesës në Islam, për atë si duhet të jetë një motër muslimane e devotshme e përkushtuar ndaj familjes dhe ndaj Allahut Gjallëshanu. Prandaj nuk shoh asgjë të keqe që gjithmonë besimtarët edhe në gjëratat e ashme në vejim të këshillohen që të jenë pra të qetë, të respektojnë maksimalisht urdhëresat e Allahut Gjallëshanuhu, gjithnjë duke pas në hatër se Kosova është një shtet që mëtojnë të qojmë edhe multietnik edhe multivetar, që se cili konfekcion fetar t'i gëzoj të drejtet që i ka të garantuarat me kushtetutën e Kosovës. Unë mendoj se nëse nuk bëhet diçka shpejt në këtë drejtim, Bashkësia Islame e Kosovës do të ndërmarrë masat e nevojshme që ta vetëdijsoj edhe më tepër popullatën për ato shkelet që po i bëhen në emër të demokracisë. Në të vërtetë unë mendoj që kjo është ekskluzivisht një çështje ligjore. Prandaj në këtë kontekst besoj se të gjitha institucionet që janë të përkushtuara për mbrojtjen e vlerave dhe lirive fetare duhet të koncentrohen në interpretimin
e planit tahtisari dhe kushtetutës Kosovës, duke angazhuar edhe ekspert, duke konsultuar ombudspersonin, duke i drejtuar nëse ka nevoj jo vetëm gjykatës kushtetuese të Kosovës, për gjykatës së Strasburgut, pra kja thjesht do të jetë ose duhet të jetë një betejë ligjore kundër të gjithë atyre që për shkak të arrogancës së vetë duan të shkelin mbi normat që janë të shënjura në kushtetutë. Normalisht në një shoqëri të lirë çfarë pretendon kjo e jona, se është edhe manifestimet qytetare janë të lira, por ato do të duhet të ishin në çdo variant shumë paqësore, shumë të matura, megjithse po them qëndrimi më që kjo nuk është një çështje që mund të zgjidhet me protesta, nuk është një çështje që mund të zgjidhet nga rruga, por thjesht është një betejë ligjore. Në këtë drejtim besoj që institucionet që janë të destinuara për afirmimin e vlerave islame, në këtë rast siç është Bashkia Islame e Kosovës, do duhet që të kishin aktivitete të shtuara në raport me kuvendin e Kosovës, me qeverinë, me ministrin e arsimit, me kuvendet komunale, në mënyrë që të shpjegohej, si më thonë, ky pozicion, dhe normalisht ndoshta duke u shëndruar vetë kjo Bashkësi në një promotor të mbrojtjes edhe ligjore të kësaj çështje. Edhe unë jam i informuar se është organizuar një, do në thotë është para pa, organizimi një proteste në qendër të Prishtinës. Protesta është një mënyrë demokratike e shprehjes së paknaqësisë për një gjë, çfarë do të qoftë ajo. Bindja ime është se protesta nuk është gjëja e vetme që duhet ta bëjnë të paknaqurit me këtë rast. Duhet të përdorin edhe të zgjedhin të gjitha mjetet demokratike për të treguar paknaqësinë e tyre dhe për të luftuar për të drejtat e tyre. Duhet të organizohen tribuna, tryeza, debate publike në media, të organizohen peticione, të organizohen lobime, fundja e fundit ndoshta porosia më direkte edhe më drejt për drejt prej anës sime në këtë rast do të ishte zgjedhjet parlamentare vinë në vitin 2011 dhe muslimanët duhet ta mbajnë mend dhe ata të cilët i cungojnë të drejtat tona duhet t'i ndëshkojmë nëpërmjet votës. Shikues të nderuar, sot ishim dëshmitar të një aktiviteti të disa organizatave jo qeveritare, të cilat u mblodhen dhe protestuan për të shprehur revoltën e tyre në lidhje me tendencat për të shëndruar në ligj një urdhëresë administrative përmes të cilës synohet të ndalohet bartja shamis nëpër institucionet mësimore. Ne xhiruam disa pjesë të kësaj ngjarje dhe pa komente ju ftoj të i ndjekim së bashku. Të ndëruar të leshikues, me shprese materialit të cilin e kemi përgatitur dhe cilin ju ndoqet, do të ndikoj dhe kata që janë kompetent për të ndaluar këtë përpjekje, pra për ndalimin e shamis, juve shikues të ndëruar këtu ju përshëndes dhe miru të kofshim në edicionet tjera të emisionit Zëri Arsyes. Deri në takimin ton të radhës, paqja mëshira dhe begatita Allahut qofshin me ju.